Një njeri që ka jetuar për shumë vite në Turqi dhe është kthyer në Kosovë para 2 vitesh. Ka kaluar shumë përvoja dhe sfida në jetë. I njohur për karakterin e tij të fortë, ai ka jetuar në një mjedis të huaj dhe ka mësuar shumë. Kishte një grua të bukur, të dashur e të mençur, por ajo ka ndërruar jetë fatkeqësisht disa vite më parë nga një sëmundje e rëndë që e la një boshllëk të madh në jetën e tij. Pas humbjes së saj, ai ka ndjerë një dhimbje të thellë, por është munduar ta vazhdojë jetën, duke kujtuar me dashuri ato momente të bukura që kaluan së bashku. Nuk i pëlqen rinia e sotme, sepse e sheh si një brez që ka shumë mundësi, por shpesh nuk di ta menaxhojë siç duhet. E sheh se rinia është e mbushur me mundësi për t'u zhvilluar e mësuar. Mungesa e përkushtimit e seriozitetit e bën të vështirë për të arritur suksesin në jetë. Myrtezen. Myrtezen. Prej cilit vend? Stambull. Stambollit, a? Po. Edhe a jeton këtu në Kosovë? Po, që 2 vjet. Që 2 vjet. Kallzom qysh është jeta atje në Stamboll? Stambolli, në një përzim është. Janë përzim. Ama këtu hala ma përzim pse nuk kam fitim. Fabrikë nuk kine. Kapital nuk kine. Krejt t'rijt badjavaxhi. Krejt nëpër kafe. Pse badjavaxhi? Badjavaxhi. Nuk kanë ku me puna, e kanë shkollë, e kanë sos shkollën, fakulten. Çka ban? Nëpër kafe harajnë gjithë ditën. A rrini nëpër kafe jo atje? Atje, e na gerem, ato si e kanë sos punën rajnë. Sikur këtu jo. Po. Këtu krejt me shkolla van. Krejt kanë kulturë kanë. 3-4 gjuhë dinë. Këto nuk duhet me ba, asnjë t'ri mos me pas në sokak, në sokak këto. Pse tam vakti për me puna. E, une nuk tatë në kur folje. Me ba hajgare, thëm, është plak. A bën hajgare? Jo, jo, që ne, shqip, me ne ku shkoj, kesh shenjt e kam këtu. Dajën e kam prej Elbasanit, dajt. Tezën e kam pi Kaçanikit. Djemtë e tezës i kam Ferizaj. A shkon me vizitu shpesh? Për një ditë. Një sa, shko një sa ataj do, qarë. Unë në Turqi jam tu shku 2 muj, 3 muj njëherë. Veç, unë edhe me provu vetin, a muni me jetu vetë. E pse i erdhe këtu në Kosovë? Ishte, jam tu e kallzu. Mua para 2 vetëve më vdiq gruja, a kon kancer. Para sa vite? 2 vetë përpara. 6 muj bashkë na kanë ballnis me ata, me ilaç, me sufata, me seruma, s'e prujtën, e ka pasur ymrin qaq, ka vdek. Masi vdiq, hiç kurgjo nuk kum pas une, unë u smuta. Pse 6 muj mrena kur kum rajt me atë, nuk kum dal jashtë, nuk kum kanë lanë, pse a kon taj vene si mos me i, infeksion mos me marrë. Masi dali, masi vdiq gruja, unë një mot më të ballnis vetë. Pi kamu se mbolu mana, bëbrekt, qështë të fe, më të e. Një mot më të mësëni, thash, shkam të ishit, do të bëna me operasi, pse nuk më, nuk je kurgjo, tha. Traupi, tha, vetin e ru. Si mos tash, si mos pash, si mos mos marrësh vitamin, pi mena e hargjit. Të je ke hargjit, tha, që ta janë të dalë, tha. Shyqyr, nisa me ec, thash, kur të nisi me ec, drejt do të shkoj në Kosovë. O bab, shkoj në Kosovë, Turqia pak është, jo, këtë familjen e kam atje, thash, dhe shkoj atje. Erdha një muj, mysafir erdha, faleminderit, këtë pi këtë familjes, shumë faleminderit. Thash, a muni me jetu? Muni me jetu. Në Stamboll vetë jam. Ama këtu jam ti pa tri, këtë si ta vetish diçka të kallzojnë, si të folish, bëjnë sagi, të hes, as, që di vet, as një njerë nuk e kum najt në udhë tu përla tu sha. Po. Në udhë bile tu kapërce, tri sagi të bojnë. Me i vetë diçka, një adres me i vetë, këtë kallzojnë. Në Turqi ata s'e gjanë. Pse, ato këtë punë e kanë. Po. E këtu, kulturën tjetër e kini ju. Si Turqia nuk është. Çfarë kulture ka Turqia? Turqia, qysh të kallzoj, shumë përzim. Halis Turqeli kur kush nuk është zaten. Ne Turqisë nuk kina, këtë kina shku, këtë ato Stamboll si janë, nuk janë Stambollit. Këtë kanë ardhë me. E janë këtu këtë Prishtinës nuk janë. Nëpër katana kanë ardhë, janë bërë Prishtinali, nuk janë Prishtinali, ato katanar janë. Po, katanar. E në unë, Shkupit jam, nuk jam i Kosovës. A ke kumli? Ama që në Stamboll e, me kulturë shumë njerë nuk ka. T'rit nuk jam shumë kulturë. T'rit pa punat fitojnë ndojnë. Pa u lodhë. Ama jam ty, pa e në këtu qeshtë. E ma e mirë është rinia atje në Turqia këtu në Kosovë? Apet vetëm? E, a ma e mirë është rinia atje, a këtu? Atje ma mirë. Atje. Atje ma mirë. Pse atje kjesh mundësa e shka të punësh me, me puna, me fita mundish, veç puna. Këtu, e ne me puna s'të në kur gja. Pse jam të e parë gjithë men, kujtave, 500 euro, 700 euro, mas, ma i majre, 1000 euro jam të marrë, thot. E, Një bare që kena zonë tre shok, ka 200 euro jena të pagyt, këtë masraf, këtë mirë, shka metën 300 euro. Me 300 euro dhe të jetoje, me 300 euro dhe të mledhe paret, dhe të martohet, dhe të marrë shpëj, dhe të bëhe, o, një më shkon. Pse këtë nuk kena kapital, e në këtu nuk ka qash bos njëri, familjes që ape kerin, banesën, punën, Po. vetë nuk kanë. Ape shyqyr si e keni një, kanë një në gurbet. Ato, ato mos më kanë ju, shumë zori i kanë kanë. Pse juve nuk janë, veç juve pi luftit ju kanë prujt. Me hongër kur kështë nuk kam, nuk, nuk janë kam sa, nuk kam bo kur gjo, as fabrik, fabrika, as kur gjo. Veç, a jeni gjallë po, në së, një së buk. Mos flerojnë, mos u, gja- mos u bojnë bos, mos u bojnë kulturna. E, Shkollën e ka shtu se 10 vet, 12 vet atë këna. Po sa ke vështirë për ty ajo periudhë marrë prej Turqie këtu? A e pa të problem gjuhën? Kush ta mësoi Jo, gjuhën? unë e vetë e kom mësa. Vetë e ke Tabi. mësuar gjuhën, a? Nona e ka ditë rahmetlia, a e turqen s'ne mësoj ke, ne e ma të fol, ama unë e shpesh vëshëm, mot më djere, trere, me, unë me are kum puna. E, Që 48 vet. Kush najti kam me are këtu punoj. Denere për ato vëshëm, denere familje dajt për dajt vëshëm. Yani, merak e kishim, ne katër vllazine, unë e veç vëshëm, ato, ja, shka lip na gjithë, nuk, nuk e dim gjuhën, ama unë e erdha, unë mësova. A të pëlqen ma shumë gjuha turke a shqiptar? E, Turki, ja, shqip, Shqipe më e marrë, pse Shqipen e, gjuhë e nanës. Ne i thënë, anasının dili. E, e, Gjuha e nanës. Gjuhë e nanës. E, më- me e di shumë marrë, e në gjem të me, i dhe, një e kam një gjarë profesor në fakultet, a i thot, kur vjen, e në agje kur fol, në, në përkera, në firmë, flamurin e Kosovës e ka. Pse, thot, unë shqiptar jam, thot. Cila është ndonjë fjalë që duket interesant shqipe? Shqipen, a thesh, Ndonjë fjalë që Gjuru, çka tha, të pasit. Me xhiru, me xhiru. Përshëndeti, a u lodhe. A u lodhe. Mua, ben këtë nëse, a, sikur me ba ajgare. Të ush në dyqan, ven mështeria, a u lodhe. A mu jetë më thonë. Si pas te që duhet me përshëndet? E, Kollaj gelsin, puna marë. Puna e marë, okej. Si ka të nërë, thash. Puna marë, si ti thash, a e di ki puna, të puna diçka. Ti që taj, unë e së në thëm, a i lodhe, a je të puna. Puna marë, thëm, që je të muna me një, Po. je të një punë, me telefon nuk lun. Të lut me telefon, aty i thonë, a e lodhe? Po, jam lodhë me dorë. Sikur me ba i gare mua në ven. Pse, e, Kosova shumë kulturë ka. Të rritë ke me, ketë me kulturë janë. Ku të shkojnë? Në dynja, cilën dërgja me shku, që shka i thonë jo, shtet nuk kanë. E, Në Turki, në Amerikë, Gjermani, Francë, ku të shkojnë, gjuhën ja dini. Pse, 3-4 gjuhë ka njerëz si dinë. E ne të forme këtë rahat. E, si i thonë ne, termin, lugjat të ju, që shqip nuk e di. Qish ato, e ne, si ato mundi me fol, por ata ju ku dojnë mundi me gjajt punë. Po. Pse ku ta dish gjuhën, ku dush mundesh me shku. Unë mos ta kishim ditë ditën, që kaq me fol, unë s'në ishim. Po. A ke bo naj shok këtu? Me snaft, po, një, tre, katër, kam, për ditën me e ka përse, kur, e, kur pak mërzit në, hipi balon, shkoj për një javë, apet vëj. E pse çka të mërzit këtu? Ja, mërzit jo, për callë. Po. Po, këtë se jo, këtu, pse, e, me insan të kum puna une. Arën shka është e dish. Po. Me, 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 me gratë, me qikat kina puna, këtë të shajt, të marë, me pare kina puna, por ata, mu- për mua problem nuk është. Po. Unë e na gjene, ku të shkoj, qatë punë ku ta boj, mundi me jetu. Ishte e ne juve si thash, ky e kini, ju gjuhën e kini, Sanat nuk kine, ama gjuhën e kine. Ajo nuk të duhet. Po. Sa punë marrë me pas, sa me dit, me shku në Gjermani, mos me dit almangjë, ingilizgjë, shka mundesh me ba, shqip, a mundesh me marrë vesh? Jo. Një të kallzojsh punën, po. Të si dush profesor bëna. Kur, kur mundesh me marrë vesh, e në unë e tu që, dhe njëre, fu, në, kur e që, bum, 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 moment, moment, që aq frikë nuk e se une, ka dal, ka dal. A mbete përpara. Po. Qysh një herë, kallaballë ke për diçka bajram juve, unë, ama insan plot, unë jam gjersu, që është anë kërë këtu. Më, më shkau, më thash, ne oldu, thash, jo bëshej, dika turqe, thash, shre, e, tu, pa e qelë kamerën, fol, pse mundet mos me e dita njeri. Masi ta qelish kamerën, sikur me lujtë. Ama a njeri, pse thash, tu pas këtë shqiptar, pse erdhe të une? Thë, erdhëm, që është erdhëm? Shire, këtë punë su e kini ju, e, po mu e, yükselmek için mi? Yani nasıl söyleyeyim, kişi ben shqip, me u rajt, kategorinë me e rajt, a ta marrë platën, a dhe e valë të thëmë. E përmende ma herët që nuk e ki bashkëshorten. Po mirë, po sa është e vështirë jeta pa bashkëshorten? Po s'e në more, shkote, shote shë është. Mm. Shote. Bashkëshorte, gru. Ha, është ajo zor. Pat, shumë zor ama kësmet. Allah e më ka qu këtu. Qysh jeni njoftu? Me shëshën teme, në shkolle. Ama, Shkolla. para në 74-ën jam martu une. Njerë, 2020. Po. Jena kanë bashkë. Para, pa u smu, 3-4 vet, kancer e kanë. Pi mushknajve. Mm. 3 vet rahat ke. Tedavi, tedavi, masë jam, qaq kam mund, demek janë sos mushknajt. Tu muna me atë, unë e tu garen për atë për tre, tre vet, unë e vetë smu këtë. Po. A që taj mu e më thënë, ti si që ke jemi, po po, pa, du, ki, ki dush me shku në Kosovë për me u martu. Allah shka e ka shkrujt, unë në sokak nuk jam të rajt. Ene me tale, nuk jam sali ri, kush s'ka fole, të droj. Qysh e kam jetën, që e kam pas, që ashtu me jetu. Unë këtu muni me një banes me e marrë, një kerr me e marrë, me jetu, e në që ashtu muni me jetu. Ama, e, halis gent motrat në Turqi kam. Këtu tjezet, mixhat, gemt e tjezës, gemt e mixhës i kam, gemt e dajës i kam këto. Ama apet, faleminderit për ketëve, pse këtë janë të më bëni sagi, Por ata nuk kum hik. Mos më pse të kur erdha, të më kishë thonë pak, unë i thash, ju kini kabahat. Ju për ditë me mua i në mëna, unë e thash, këtë qashtu jeton. Po. Që të pse, atëherë e kanë tha misafir. Ama thash, kur erdha unë në Kosovë, thash, unë erdha për me jetu. Këtu. E në Turqi vetë dhe t'jetoj, e në këtu vetë jetoj. Ku të mund në rahat, ku të jem rahat. Po. Pse, unë e kam bolnicën në Turqi, pa pare e kam. Kerret pa pare e kam. Me kartë jam në dërgjavës. Nuk paguj kurgjo. Ama këtu ketë jam të i pagujt. Ama, e, që ishtë kalzoj, ishtë pa e njoft njonin, unë e me i fol njonin, me vetë, më qesh. Me jep xhevap. Në Turqi, gjithë ditën puna, gjithë ditën fole. Bile durtajt, Ves për vlla be. S'folin e qa? Pse, shumë kalabalëk, pi insanve s'ën ka përcehen. 24 saat. Jo veç ditën natën. 24 saat pi insanve. Tramvaj, a i thojnë, ju shka i thojnë nuk i di, po. tramvaj metrobus. Po. Agje, na për tramvaj, me ush vend s'ën gjanë. 24 saat, në natën, gjithë natën punojnë. Po. Qysh t'jetojsh? Në restorant me shku agje, kurgjo me s'mongën, një çorbë, një shishe ujë, 3 euro. Një hamburger, 2 euro. Me hi të një restorant në Istanbul, pi 50 euro ma pak s'e pagunë. E, Cili ushqim, cili ushqim të pëlqen këtu? Këtu në kurgjo. Pse? Pse? Që një e këmë gjajtë Prishtinë që sa vetë jam, po. që shake një është, një, ku më thënë, Saban, jo, më Saban, kur t'im që është një Bosna, 3-4 vena ka, ne sulli jemek, shka i thojnë meluk jemek. Qërë, qështu jemek, Ah, asnjë, hiç nuk ka në Kosovë. Kebab, hamburger, pizza, döner. Po, a kina e ushqim që tradicional na që e kina, që të pëlqen ty flija. Ha, ha, ajo tjetër, ama kush, ato që më pëlqen, kur kush së më marrën, por ata nuk, nuk e qele gjojnë, nuk ja lipi kërkuj. Po. Flija, unë e pet, me se shumë e kam mere, kramet jo mësoj, atëherë na bëjnë ke pet. Unë e them, ja, që është juve, kur shë, në përfura si sheshtë një, berek, berek, shka i tojnë. Mm. Thash, veç mish me bi, e me mish është ama, e di ki me mish ama, mishi, sikur thatë të ne, të ne, të ne e bëjmë berek, ama këtë ndashe, e, buka e marrë. Ja, këtë me një anë, unë e shka e du, e dish, unë kur të folish me mua, si të qeshish, faleminderit, them. Ama vrangë si të ka shi, si shiri, hiç nuk e më intereson. Plot punëtor kam. Një herë i thom, ditën tretën e përzon. Po. Pse një insan, insan i thojnë, e në ju insani në të thojnë, insani ka që kur të këshire, si, si, si të japë ato, deri i thojnë, si doje me abo një gjyry që ka i thojnë, sajgi, që është, ama mos me desh e kthen krajën. Po. Ti ju këtu nuk ka që ashtë. Që di vetë atu bon, ku kum shku? Po. Ku kum shku, ketë me të marrë. E për atë, të këshim, unë që është të shumë, me shku me një vend, për lëmë, të shajt, të bërtajt, e servir të venjot. Shire, ma olëm, këtu e kam unë, Po. banesën. Kur po atë, midis natës nuk lanon me flet ble. Asnjë njerë nuk e kum pa të shajt. Asnjë njerë nuk me qitë altien pla, me e plas nuk e kum pa. Tu përla nuk e kum pa. E që ajo insan kulturë e ka zonë, ki është kulturë. Po. Di me njetu, di insan me me, me dhon, me dhon sajgi. Ti, si t'ja bësh një sajgi për veti e të ja bën. Mua me më folë çka bëhet, mos me më folë çka bëhet. Ama mund e qëtaj me taj folë. Njeri, njeri të vdeke, atë hije nuk e haron. Ti marrë me se, më u kanë Turki. Unë me, ta, me të pa, nuk një. Pqyre vëk. Pse, qatë punë e kam. Sa vetë me ka përse, unë nuk haroj. Nuk harroj. Nuk haroj. Drejt e në kultivole e vete, a kia, që, a, a kim në qeshtu, që sa vetë u nuk më ki pa, qatë punë e kam pas. A kina i mesazh për rini? Për këta të rita, a kina i mesazh? Mesazh të rive jam tu i kalzo, mos një gjyna që taj, mos thajnë në, përska, në për kafe mos shkojnë shumë. Kitë në për kafe janë. Ama e, e në të shkan, shkan, s'kan shka të bëjnë. Nuk ka, nuk ka firma, nuk ka e, qish pare me fita. Këtë të ri, këtë, e, e, ne, e, si thojnë, e, fizik, këtë fizik, e, të veshmen, kıyafet diyorsunuz. Ai e thojnë kıyafet veshmen. Stelak nuk janë. Për atë, ju ku të shkojnë mundni me gjojtë? Në Turqi s'në gjonë që është, jam të i po në Turqi këto, unë jam të i bërtet, hiç mos nuk i njofi bile. Të ka përse bërtajsin, shohen, Turqerit, o pop jam të thënë, shko u bo. Abi Türk müsün? Ja ne jena misafir këta. Po. E ne ju jeni misafir. Pse të na shajnë neve Turqerit që si magyar janë të bërtajt? Ama marrë me thonë, halal gof Turqerit, ku të kanë shku, ketë marrë, ketë Po, ke kalendara, ketë sajgi bojnë. E pse unë e në Turqi thëm, në Kosovë ku të shkojsh, nuk jetë udhë. Unë, mas më name, ishim të këthaj. Këto e zona banesën, mas 2-3 mujve, shkova në Turqi, erdha, pjare, por aeroportin dhe shkëshë mene në valla, nuk e di, ka përcej dita, dhe të bëj këtu, me ta, dhe të dalë në taksi me zonë. Më thanë, piksoj gjade, hinë në për këto banesa, del. Këtë banesa, nuk më ardhi që asnjëherë këta. Kërë pash, digjem e në një qika të ardhë. Thash, ja, unë du me shku, ta e udha si shkojnë taksijat, autobusat për me shku te malla këtu. Valla, vas nuk e di. Shire, qika erdhë. Digjem, qika këtë mas verë. Ku dush me shku, Abbas? Thash, qesh është? Hajde me mua. Po. Ato shku në gjemë. Mua më qoj njerë të vejnë ku përgjohet. Pse e këtu? Ta ka zoj venin, më dëshkoj apet, tha. Kjo sajgia është. Kjo vetin e ka zënë. Hem familjen vet, e, e, Yükseltir, hem vetin e ka zënë. Turki me i thonë, aj qika nuk vjen me taj. Jam të vdek me i thonë, duhet me shku atje, të len n'udhë. Pse tautet? Por ata, këtu ajo nuk është. Këtu, ku dush mundesh me shku, me kuj dush mundesh me fol këtu. Veç, pa punë nuk bën. Nuk bën pa punë. Pse i njeri, sot me, me 500 euro jetosh, ama nesër me 1000 euro s'un jetosh. Me 500 euro kurgja s'un mundesh me bë për nesër. Veç atë për atë ditë për me jetu e ki atë parën. Që ta si të fitosh diçka fiton. Kur bën sa kërën 70 vet kur të bësh, çka mundesh me bë? Çka pare penzi marrin këtu? Shqiptarët sa pare kanë penzien? A mund me jetu? Jo. Yeah. Ama thojnë, ne jena në Evropë, kina hi në Evropë, ishte e, ku du me shku. Kur nuk e kije xhepin mush, si dush në Amerikë shko. Po. Po pare se shkon. A, në sokak dhe të lypish pare për me shku. Ja, ma keq, si dush, qele si dush të shërë. Sot ka ardhë një vakt pa pare s'un jeton. Ku të shkojsh? Këtu e majre, shumë katunar ka, edhe do i ka janë gurbet, ato në terezi janë të e majtë. Mos më kanë gurbet, mos më pas katunarve tarme, Prishtina katastrof, kurgjo nuk është. Nuk ka një vend për me kazon, vëjnë turist, jam ty pa turqerit, ja, abi, qëlli vend është i majë Prishtinës, kurgjo? Kurgjo? Ma keqe, unë ty kaza, menin, hoxha nisi me këna, kishja, Abi tha, muslimana nuk është ki veni, musliman, e tha kisha, e Evropë tha, shkan hi këta. A mund me anal kishës? Si anal, pse je me Evropën lidh? Faleminderit shumë për juve. Bën me Allah. Ky njeri me përvojat e tija të shumta. E di se jeta kërkon angazhim dhe durim. Dhe beson se rinia mund të bëjë më shumë nëse do dinte ta menaxhonte kohën dhe mundësitë më të mira. Aty ku ka shkelur në çdo rrugë të vështirë, ishte një mësim në jetën e tij.